Zyrtarisht të dashur miq, kemi hyrë në muaj ngusht, muaj gusht në Kosovë, ndryshe njëhet edhe si muaj i rinis, prandaj aktivitete jo plot me ngjarje të ndryshme do të kemi në kuadër të këtyre ditëve, ndaj detajet më të hollësishme sa i përket këtyre aktiviteteve me tekst të veçantë se kush mund të marrë pjesë në to që është padyshim rinia jone dashur. Kam kënaqësinë që këtu në studio të kem këshilltarën politike në Ministrinë e Kulturës së Rinisë dhe Sportit, Dorita Deshishko. Dorita, faleminderit shumë për kohën. Atëherë, po e filloj me pjesën më të bukur të vendit tonë, që pa dyshim se është rinia, e që kemi hyrë në vendet me rininë më të mire, më të bukur e më të pasur, po themi kështu në botë. E ku ka më mirë se ta shfrytëzojmë këtë kohë për të realizuar aktivitete për ta? Shumë e vërtet, tri tanë vazhdimisht e vendosin Kosova në harë të arenave ndërkombëtare me shteteve më të zhvilluara në botë, për shkak talentit që i kanë, idetë që i kanë normalisht në fushën e sportit, filmit, artit, muzikës. Kështu që kjo është një mundësi me i festu këta trit dhe gjithashtu me diskutu edhe me vendosë në fokus sfidat me cilat balafaqohen tri tanë në Kosovë dhe kjo është një aspekt shumë i rëndësishëm i muajit të rinisë. Dorotea, ky nuk është viti i parë që po organizohet ky muaj për nderë të rinis sonë. Këtë vit kemi edhe një strategji shtetërore, e dim se më parë kemi pas edhe strategji tjera të realizuara nga Ministria e Kulturës së Rinisë dhe Sportit, por këtë vit e kemi në aspektin shtetëror. Po. Muaj i rinis po organizohet për vitin e tretë rradhas e tash, ndër të ditës ndërkombëtare të rinis, i cili bëhet me 12 gusht, shënohet botërisht, s'pari është shënuar nga organizata e kombeve të bashkuara. Ndërsa në lidhje me strategjinë, tash këtë vit po hartojmë një strategji shtetënore, e çka është shumë e veçantë dhe shumë e rëndësishme, është që përderisa ka pas strategjinë të kaluamën, barrën e implementimit gjithmonë ka pas Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Po, na e dim që trit nuk ju interesan vetëm arti dhe sporti, ju interesan edhe ekonomia vendit, shëndetësia, gjitha këta sektor cilat imbulojnë institucionet tjera dhe ministri tjera. Kështu që qëllimi i ngritjes të strategjis nga nivelli ministror në nivelli shtetënor, është që gjitha institucionet publike me hartu dhe zbatu politika rinore bashkarisht në kuadrë të sektorve që ata imbulojnë. Kuptoj. Para se të flasim për të gjitha këto aktivitete që do të shënohen gjatë këtyre javëve, të ndalmi pak edhe tek projekt ligji për rini, çfarë do të përfshijë ky ligj? Projekt ligji për rini tash është në konsultime publike, e kanë mundësi gjithë tri të japin komentet, na tregojnë se çka ju pëlqen, çka nuk ju pëlqen, për mënyrën se si është hartuar nga ana jone si Ministri e Rinisë. Pas fazës të konsultimeve e dërgojmë në qeveri për aprovim dhe faza e fundit normalisht është kuvendi Kosovës, ku edhe miratohen ligjet e Kosovës. E qka sjell projekt ligje, na e konsiderojmë që është hartu nga fillime. Do të thëtë e kemi rimendu dhe rishiku gjithë politikën rinore në shtetënore dhe sektorin rinore në Kosovë, për shkak që ligji për rini cili është miratu në vitin 2009, taj aktuale, asë njëherë nuk ka pasur ndryshime. E kontekstin Kosovë ka ndryshu vazhdimisht, trita normalisht, edhe për shkak globalizmet, edhe për shkak mundësive që jënë ofrun Kosovë dhe zhvillime që ka ndodhë në vend, tash kontekste është tjetër prej nga vite 2009, kështë që po presin që spari me themelu një institucion të rritë, cëllën peqojmë Agjencia për zhvillimin e të rinjve, që ka me pas si institucion publik punë implementimin e ligjit dhe punën drejt për drejt me të rritë, pas taj kemi me i rishiku dhe reformatu këshila të rinur, ku të rritë e kanë mundësin më përfacu në aspektin e politikë bërjes, si në nivel lokal, ashtu edhe në nivel qëndror. Për hertë parë në Kosovë, kam u njoftë puna rinore dhe punëtori rinor, kam u regullu edhe procesi licensimit të punëtorve rinor. Punëtor të rinor nuk janë punëtor që janë të moshës rinore, punëtor të rinor janë profesionist që punojnë me tritë, e posa qërës që punojnë me tritë që kanë në shta sfida të ndryshme, shoshërore, në kontekstet të ndryshme. Ma ndekë ka dhe shumë vrisi tjera, po në i kështë inkuraju të rritë me lezu për e kligjen, nuk është i gjatë, gjuha është shumë e drejtë për drejtë dhe është shumë e kjarë që cilë është vizioni jonë për politikën rinore në Kosovë. Dhe naturisht dhe besoj se komentet e tyre do të merën paresysh.
Normalisht që po, na vetë si kemi pranu komente në disa faza konsultative, para se me u hartu projekt ligji për rini, kemi hartu koncept dokumente. Koncept dokumente është një dokument i cili nevojitet për me skanu gjendjen dhe me ofru rekomandime. Në 10 orë të vitit 2022, qeveria e ka aprovu koncept dokumente në cilin e kemi hartu. Dhe ajo na ka qelë rrugën për projekt ligjë. Edhe në atë fazë kemi konsultu trit, edhe kemi pranu komente cilat i kemi adresu, po posa qërë është për projekt ligjën e kemi për detyrë dhe kemi vullnet që gjitha komente që i pranojme i adresu në formën më të mirë të mundshme. Dorotea, tani po i rikthehemi edhe arsyes pse ju kemi ftuar këtu që ka të bëjë me muajin e rinisë, muajin e ngushtë, do të jenë 3 javë të mbushura full. Po them full, nga se do të ketë aktivitete të ndryshme. Unë po hash edhe listën, agjendën që i kishit ndarë për publikun, për ata të cilët duan ndoshta që të jenë pjesë të këtyre aktiviteteve, por le ta shpalosim edhe për ata të cilët janë duke na dëgjuar tani për tani. Po i fillojmë javën e parë, dytën dhe të tretën mandej. Java e parë, si cila java, në fakt për gjatë muajit gusht ka shumë aktivitete dhe gjitha organizohen nga institucionet publike të dikastireve të ndryshme, sektorve të ndryshme. Edhe çka është me rëndësi që aktivitetet mbahen në gjitha rajonet. Pra nuk do të jenë vetëm në Prishtinë? Jo, as pak jemi siguru që ka gjithë përfshirje geografike. Na këtë vetë kemi disa aktivitete nga ministri të ndryshme, gjithashtu zyra presidentës, zyra kryeministrit, kuvendi Kosovës, edhe ndërmarjet publike janë bashkan gjithë për hirtë parë këtë vetë. Fillon me një kamp veror që përorganizon Agencia Punës në kuadrë të Ministrisë të Financave, aty edhe ne si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit jemi partner implementus dhe financus. Kampi veror kam ju jep mundësi të rinjve me ju jep një fanmyre shkatsi për procesin aplikimet në punë profesionale, të thëtë. Këtu është edhe Gizi Gjermani përfshin gjithashtu. Kam e mbajt në 3 shtete, Ferizaj, Mitrovicë dhe Prishtinë. Kjo është aktiviteti i parë që e njësë muajin. Pastaj, që ka vlen ashtu më përmend, është data 12, që është edhe dita ndërkombëtare e rinisë. Atë ditë kemi pas 2 aktivitete, një nga kuvendi i Kosovës, ku kam u hapë kuvendi për trite e Kosovës, kam në pas mundësi me vizitu për dhe me majtë një seancë plenare. Edhe pastaj në mbrëmje, në zyra e kryeministrit e ka organizu një farë feste për gjithë partnerët në fushën e rinisë, po edhe sidomos trit që kanë përfitu nga skemat e qeverisë për gjatë këti vitet. Edhe në ashtaj e fundit që e kësha përmend pak ma e kësha vequ, është edhe aktivitetit që e mbyllë muajnë e rinisë me 25 gosht, nga ora 11 në Prishtinë, bëhet panajiri i rinisë. Kjo është një aktivitet që na po organizojmë si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, me mbështetjen e UNICEF-it në Kosovë. E ky panajer ka me pas, do me thonë, paramendojni si panajiri libre që organizohet çdo vit në Prishtinë, vetëm që në vend librave, gjitha krijimtarit, produktet që i krijojnë tritan. Piktura, artizanate, gastronomi, aksesorë në shta punë dërë. Pra një mundësi shumë e mirë për të prezentuar punën e tyre. Pa tjetër, kështu që unë i kësha inkuraju gjitha ta që e njohin i tri, që punën në diska pundore, mundet edhe për mes një organizatës jo qeveritare, ose si iniciativë private jo formale, ose si biznes i regjistrumë. Kemi shumë tri për shumë që për mes medjave sociale dhe i shesin këto produkte pundore. Pomenoj sa puna, për shembull, ose qiren, ose aksesor, çka do të thotë. Disa skulptura kanë pas rastin që ti shoh të voskla kështu në përjetës sociale të artistëve të ndryshëm, po besoj se një mundësi akoma më e mirë se sa këto mediat online që po i shfrytëzojnë do të jetë edhe panajiri. Po, kemi me ftu përveç institucioneve publike dhe publikun e gjerë, dhe ata kanë me pas mundësinë edhe me i shitë këto produkte në panajer. Kemi iftu edhe sektorin privat, bizneset, në njërë që bizneset që janë që imbulojnë ashtë ata sektor, me u kryua jo ndërlidhja dhe potencialisht me njës një bashkëpunim mes ati bizneset, sektorit privat, me atë tri që e ka talent. Dorotea, po si mund të jenë qytetarët, po i quajmë të tjela, atë të cilët meren me artë dhe jo vetëm pjesë e këti panajiri, ka ndo një kriter, apo do duhet që të dinin diqka më shumë? Pa tjetër, kriteri
Kryesor është që me qeni moshës rinore. Mosha rinore momentalisht regulohet në Kosovë si nga 15 vjeç deri në 24 vjeç. Që këto janë moshat që po i përfshin në panajirin e rinis në aspektin e prezantime, në aspektin e pjesëmarrjes, na i inkurajojmë gjithë qytetarët e Kosovës, gjitha moshave, me na u bashkangjit me 25 gosht nga ora 11 në Prishtinë, Pallati i Rinis është lokacioni. Me na u bashkangjit në mënyrë që me i pa ato krimtari trimve tanë. Na në faqen e Facebookut dhe gjitha rrjeteve sociale të ministrisë tonë e kemi publiku linkon ku këta tri që kanë produkte për me prezentu në panajirin e rinis mundën me u regjistru dhe mandej marrin i konfirmim nga ana jonë që janë pjesë e panajirit. E që besoj se do të ketë sa më shumë në mënyrë që të kemi edhe ne çfarë të shohim. Unë besoj do të jem aty që t'i shoh sepse jam shumë kurioze të njoh gjëra të tilla. Doroteja, të ndalmi pak tek interesimi të rinjëve, meqense po flasim për ta. Jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e tyre? Kemi tri shumë aktiv, kemi tri shumë kritik, e kanë mendimin kritik në aspektin pozitiv, konstruktiv, që vazhdimisht inkuadronën proceset e politik bërjes në nivel qëndror, po fjallën, po edhe në nivel lokal normalisht, dhe jemi në përgjithsi shumë të lumtur me angazhimin që ata kanë në proceset që na i nisem. Ku e kemi sfidën është qysh me arrit të tritë që nuk janë aktiv në shoqëri civile, ose nuk janë aktiv në sektorin e rinis. Do me thonë, trit që nështë asniherë nuk kanë shprej interesim, ose nuk kanë demonstru interesim në politikë bërje. Gjithmonë është pyetja se qysh mundemi mi inkuadru këta të rinë procese. Mendoj që përmes muaj të rinis, përmes panajiri të rinis, ndoshta një ri që e ka shpirtin artistik edhe ka të skulpturat e vogla që i përmende, ndoshta ma herët kur nuk ka pas qasje se komunikime një institucion publik në këtë formë. Të organizime jo një mundësi që me jafru të rinë nda institucioneve publike. Që me të vërtit shpresojmë që kemi me pas sa ma shumë pjesëmarrje, e posa qërësht pjesëmarrje të rinjve që ma herët nuk kanë qenë të ekspozohen ndaj punës edhe mandateve që i kemi në kuadrë të institucioneve publike qëndrore. Ky është viti i tretë që po organizohet muaji i rinis në Kosovë. Nëse mund të bëjmë një loj krahasimin me vitet e kaluara, cili ka qenë ndoshta aktiviteti më i frekuentuar që i kanë nxitë të rinjët që të shkojnë, të shohin, të bëjmë pjesë e tij? Kemi pas aktivitetin në kalumën ku kanë qenë të hapëna për organizatat vendore dhe organizatat ndërkombëtare që veprojnë në Kosovë. Këtë vetë kemi vendosë që agenda shtetënore, agenda zyrtuare muajit rinis të përfshi vetëm institucionet publike. E qëllimi ka qenë përshkak që normalisht që gjitha organizatat kanë me pas aktivitete. Parësia pëse kemi vendosë që agenda të përfshi vetëm institucionet publike është të përqohet mesazhe edhe mbrana qeveris, po edhe jashtë qeveris, që gjitha institucione duhet me qenë të angazhohen drejt për drejt në hartimin, zbatimin e politikave rinore, po edhe inkuadrimin e trimve në pushveprimin e tyre që e bojnë. Kështu që kjo është një diçka që është e veçantë për këtë vetë, ku e kemi një përfshirje kaq të madhe të institucioneve publike, e përmenda edhe më herët që ndërmarrjet publike për hir të parë po inkuadronë në muajin e rinis, Telekomi Kosovës, Posta Kosovës, e të tjera, kështu që po konsiderojnë që kemi me arrit me përqu këtë mesaj që i gjithë sektori publik, e gjithë qeveria po angazhohet për trit. Në aspektin aktiviteteve që kanë qenë më interesante për trit, normalisht janë ato aktivitetet ku e kanë mundësi në taku politikë bërës, vendimarës politikë, mënyrë që ata me komuniku se qka po i shqetëson, ose qka ju ka pëlqy kove të fundit, ndë një nismë, ose ligjore, ose politike, mënyrë që me pas atë qasjen e drejtë për drejtë e vendimarës i politikë në vend. Po më kujtohet mundësi që i kam pas trit me taku kryeministrin, me pisedu me kryeministrin të kalumen, ose kuvendi Kosovës vitin e kalumen pashtu i ka hap dyrt për trit, a i ka qenë gjithmonë shumë i mirësuar dhe nga ana trimve, përshkak që jo nuk e besoj që një përqindje shumë e vogël e qytetarëve të Kosovës e kam pas mundësin me marë pjesë në një seancë të kuvendit, edhe muaj i rinis ja ka e për të mundësi qindra trimve.
Po, kemi pas rastin që të shohim edhe fotografitë cilat më pas edhe janë ndarë e që kemi diskutuar edhe në programet e radio televizionit 21. Dorotea, të ndarmi pak edhe tek pjesëmarrja me qenë se jemi edhe në fund të kësaj bisede në minutat e fundit. Tirja vazhdon të jetë e hapur, pra çdo ditë do të ketë të rinj që ndoshta nuk kanë pas rastin që të dëgjojnë, pra kanë mundësinë që çdo ditë të bëhen pjesë e këtyre aktiviteteve. Patjetër, në forma të ndryshme, ose duke na kontaktuar direkt si ministri me shprehje interesim se në cilin aktivitet në kuadër të kalendarit kishin pas dëshirë me u inkuadru, po për panajirin e rinis është një formular i veçantë ku janë edhe ato pyetjet cili është produkti juaj, a na tregoni një fotografi të produktit, a keni faqe në media sociale, ku mundemi më informu ma shumë rreth iniciativës të juaj. Për këta tri artistek që kam produkte, i kësha inkuraju me akliku, është i hapën dëri me 13 gosht, pasta e vjen të bëhet me 25 gusht, për e përsërës okay. Në rrasë që ndërko na u bashkan gjithë dikush. E ndërsa në lidhje me gjitha aktivitetet tjera, ato gjitha janë online të qashme në faqe tona, edhe gjithë janë të mirë së ardhë me marë pjesë. Dorotea, ishte e kënaqësi me realizu këtë bisedë me ju dhe me kuptu më shumë sa i përket muaj të rinis në Kosovë, me atë sa kuptuam do tjetë full, do tjetë i pasur me gjithë shka në kuadrë të rinisë. Faleminderit shumë që më të